Me datë 7 maj është parashikuar mbledhja radhës së Këshillit Bashkiak Shkodër, por një ditë para mbledhjes, Partia Social-Demokrate, përmes një deklarate të shpërndarë në media, bën me dije se nuk do të marrë pjesë në këtë mbledhje, ku sqaron arsyet e mosmarrjes pjesë. Sipas PSD, kryetari i Bashkisë Shkodër, Benet Beci, kërkon të kalojë përveç ndihmës sociale 6% edhe kalimin në administrim plazhin e Velipojës, një shoqëri me konflikt interesi familjar. Në deklaratën e saj, PSD thotë që është e gatshme që të votojë kurdoherë pas 11 majit ndihmën ekonomike prej 6%. Pas kësaj deklarate, ka reaguar kryetari i Bashkisë Benet Beci, i cili hedh poshtë kategorikisht pretendimet e subjektit politik të PSD. Më tej, Beci vazhdon duke u shprehur se fushata e këtij subjekti ka marrë peng ndihmën ekonomike për familjet në nevojë, procesin e mirë administrimit të hapësirave publike në plazhin Velipoj, si dhe rekonstruksionin e Kinema Republika. Sipas Becit, ky veprim vjen pasi skuadra e Partisë Socialiste porritet çdo ditë dhe gjykimi do të jepet me 11 maj. Më tej, Bashkia Shkodër në lidhje me administrimin e plazhit të Velipojës sqaron se e gjithë kjo është një dezinformim mbi këto tematikë të ndjeshme të hapësirave të plazheve, pasi në projekt vendimin e Këshillit Bashkiak që do të marrë në administrim këto hapësira plazhit të menaxhueshme, nuk ka të drejtën e dhënies në përdorim ndaj të tretëve të këtij administrimi, siç specifikohet në pikën 4 të projekt vendimit. Sqarojmë se hapësirat publike pa pagesë do të mbesin të paprekura nga ky ligj, përkundrazi rriten.